Në vitin 2015, pra pasi kalova përvojën e parë në 2008, që citova pak emisionin tjetër, në dur të minja unë kisha 84 nevuse, lytha si thot popull. Po, po. Rita dhe aty sa më vite të marrë stililapsin me dorë, të shkruja receta me vizita me njerëzit, shpesh moja dëreza, sepse dhe shaka ka njerëzit siklet, me i prek, me i asho, edhe me shkrujt. Dhe unë, duke i dit teknikat që kisha apliku dhe më përpara, duke qëndru në tavolin me 4-5 shok, miqt mi që i kom që rrim me pim kafe shpesh mas diteve, unë fokusova durt e një miku tim aty, me një lkur të but, të njom, të pastër, fokusova durt ati, dhe pastaj unë futa ke ritualet e cilat i praktikojnë kura shumë, dhe jo kam rekomenduar atyre, dhe me forcën e imazhit dhe të mendjes, për 14 ditë unë i kom heqë pa asnjë lloj ilaçi. Dhe durët e minja sot për shumë nuk e kanë asnjë neve, ose askon në trupin tim. Pra gjithë shka në përmjet ati vizualizimi asaj imazhit që unë kryova për vetën time. Por, edhe për telekinezinë dhe këto, për shumë, telepatinë e këto, njife të shpjegon në shkenca mënyrën si ashtu, në përmjet aktivizimit të gjenërës pineale, në përmjet mënyrën se si ti përqendron shikimin dhe si orienton drejtimin, pra përqendrimin e atësaj valve elektromagnetike që ti dënë, sepse këshu komandohet materja, pra, dhe kjo është enigma se si ka mundësi nga diçka abstrakte, pra komandohet materja. Pra në është shumë misterioze kjo pjesa e mjekësisë e fizikës kuantike, me fjallën. Nga diçka, do me thënë, abstrakte, dhe shumë njërës, mund të themi që... Abstrakte, si që është mendimi, komandohet materja, ashtu si shtam për trupin tonë, si ka mundësi që linë pyjtja dhe ashtu, që si ka mundësi që trupat, pra pjesët, pjesa fizika, atomet, molekulat, strukturat, fizike të trupit tonë, molekulara, për shemëll, qëndrojnë në këtë formë, kush i komandon, ka vjen energjia, kush është inteligenca, si marrin drejtimin, si respektojnë trafikun mes njëra tjetrës, harmonin, pra janë shumë pikë që se shpreshme. Po, janë shumë faktore, madje, qofse mendohet pak vetëm mendimi që një qeliz, do me të nëse konë, drejton, imagino një qeliz, po e gjithë sistemi fiziologik, po e gjithë trupin në tërësi, sa funksione qelizore drejton, në sekond, në minut, në dit, do me thënë, universi që ndodhet jashtë në fakt është brenda trupit tonë, nuk është se ne jemi të ndarë nga universi. Ne jemi një më universi. Ti mendoje vetëm një fakt. Unifikim. Mendoje një fakt. Ne mundohem shoqërinë botërore të komandojmë me ligje. Me ligësi. Po, ligje është barasohet me... është imponim. Po, imponim, detyrim. Po, ti mendoje sa atome ka trupi jetë fizik dhe trupi jetë fizik. Sa atome. Sa që liza ka trupi jetë fizik dhe sa trup ka trupi fizik. A punojnë të gjitha në harmoni ku i ne i lam të qetë, të funksionojnë me regullin hynor, sepse pra na e eksistojmë, nuk smurëm, i bojmë ciklin tonë biologik. Cikli joni biologik është i përcaktur nga ne, së është i përcaktur nga kryusi, sepse njëzit ka njëtu nimi, vdekja ka qenë thjesht, është konsideru thjesht si të kalosh, të ndrosh rutinën, si ndrim rutinën, që të kalosh nga kjo stil jetët, futëm në një dimension tjetën një diqka. Pra në këta shumë. Dhe ne, duke u bo materialist... Mu të themi është azhornuar një mendim... Pra sa molekula, sa atome, dhe sa qeliza kënë trupin tanë, dhe janë harmonike, punojnë, po asë një lëj nga trese me njëra tjetërin, pa pushim, në frekuenca sekund është me kuhën. Dhe planeti tokë, ka 8 miliard njerëz, dhe se cilin është kaotik për vetën e vetë. Edhe për mërna vetës vetë është kaotik. Pra kryon dhe smunja është konflikti mërëndshëm. Pra smunja vjenë si një konflikti i menjes, pra i pjesës se inteligencës tonë lokale me pjesën fizike, pra ma të reakcionë. Dhe ne mundohemi që ta trajtojmë botën drejt një rëndi të ri botërorë, budalisë, që flitën mi fjallë me këta, dhe akoma ne kemi një shëqëri kaotike me kriminalitet, me imoralitet, me lojë gjonash, me luftra, me siklete. Dhe inteligenca jo nuk i komandon dot. Pra, qenin inteligente nuk i komandon dot. Ndërko, nuk i këthejemi, nuk fokusohemi ke vetja jo. Pra, na e këtë ritualet e veçërimi, që një të komunikojmë dhe të flasim me qenin tonë. Talëm të qetë kuptimin e kësaj, që frekuencët e zemrës të rrinë, se ato përkthejnë në përmjet gjëndrave endokrine, që janë hormonet, që qëllojnë hormonet,
janë transmetuar pjesë elektrike në çdo qelizë të trupit tonë. Po, bioelektrik. Nëpërmjet prezencës së ujit, pra janë formuar gjëra të tilla që ta shkenca thjesht në rang molekular. Po, inteligjenca, inteligjenca mundohet të rikuperojë shëndetin e njeriut. Po,